Shoqëria në një fazë të caktuar ka mbështetjen e krimit, prandaj është e pathyeshme. Dhe këtë e thonë pa pushim njerëz që kanë vrarë në bulevard me pushkë, me pushkët e shtetit. Apo ata që pastaj mllefin e pangushëllueshëm e kanë si motiv për t'u zgjuar në mëngjes edhe për të pritur deri në darkë kur turren nëpër ato moçalet e kënetës mediatike, për ato llomotitë analitike, që nuk ka asgjë më larg të së vërtetës nga kjo, sepse e para askush, askush asnjëherë më parë nuk e ka luftuar korrupsionin dhe krimin siç kemi bërë dhe po bëjmë ne, por e dyta, ata le të vazhdojnë të bien atij fyelli, ndërkohë që arsyeja pse ne jemi të pathyeshëm dhe garancia më e madhe e Partisë Socialiste në çdo përballje zgjedhore jeni dhe bëheni.